jeni me lajmet qendrore në Tribuna Channel. Me ju sonte Lerek Sylmeta. Mirëmbrëma të ndëruar shikues, këto janë lajmet qendrore në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor të këtij edicioni. Një maj në Kosovë me protest e fest, Haradina i takon sindikalistët u jep për krahje. Asot as një gjurmë për policët e zhdukur, Kosova pa kërkes zyrtare Macedonisë për kërkimet. Grupi të pakënaqurve të VV-s me parti të re, tregohen parimet, por jo edhe emri. Haradinaj në për Drenicë, shumë premtime dhe takime me lider të vendit. Në ditën ndërkombëtare të punëtorëve me moton Qeveri Bollmo, zbato ligjet, punëtorët protestuan në shënimin e kësaj dite. Kërkuan paga të dinjitetshme, zbatim të ligjit dhe respektimin e të drejtave të tyre. Me maska, sprej të kuqe me motën Qeveri Bollmo, zbato ligjet, si asnjëherë më parë punëtorët protestuan në shesh. Kërkuan zbatimin e ligjit për punëtorët, paga të dinjitetshme, ngritjen e pagës minimale në 250 euro, e madje dhe sigurinë në punë dhe zbatim të kontratës kolektive. Të zbritet skema pensionale në 10 vite, të njihet përvoja punës e viteve 90-99, siguria në punë, siguria në shëndet, dhe duhet të respektohet kontrata kolektive, kontratat individuale të cilat ka shkelje masive në sektorin privat. E Shukriere Gjepi, kryetare rjetit të gruas së BSPK-s, kërkoj të drejta për gratë në Kosovë dhe trajtim të barabart me burat. Në ratë të parë kërkojmë barazi reale gjinore, qka dhe të thotë respektimi i plot i ligjit të barazi gjinore, përfaqësimi 50-50%. Mundësi dhe paga të barabarta njëse për burat edhe për gratë. Kërkojmë barazi. Kësaj proteste ju bashkan gjitën edhe komuniteti artistik. Ka orë kohët që punëtori cilës dhe sferë, ku do që të punon, ku do që të vepran, të njëhet i sigurum, të njëhet i përkrahun, të njëhet i respektum, të njëhet me dignitet dhe të marë merit atë që i takar. Kjo është proteste rale BSPK-s, madje për herë të parë është organizuan nga BSPK. Postin e të parit të BSPK-s e zoton të deri para pak muajsh Haxhi Arifi. Ky fundit në të njëjtën kohë kërkonte që të zbatohej ligji, e në anën tjetër vazhdonte punën vendimarse si pensionist. E përderisa dikush sot ka protestuar, të tjerët kanë gjetur hapësirë për argëtim. Parku Gërmia ende mbetet vend joshës për qytetarët e Kosovës që të festojnë një majin. Edhe këtë martë, ky park ishte mbushur për plot me qytetarë nga të gjitha vendet e Kosovës, se cili festonte dhe argëtohej në mënyrën e vetë. Të ndjekim atmosferë. Ndonë se shumë qytetarë u dëtuan drejt vendeve bregdetare të Shqipërisë dhe të Malit të Zi, shumë të tjerë u argëtuan në parkun Gërmia. Lojra, vallëzim e fest, ishte ky vend rekreacionit të martën e një majit. Alfred Veseli tregon pse kanë zgjedhur Gërmin për t'u argëtuar. Sot kemi dalë për shkak se është një maj, edhe një shokë juaj e ka ditëlindjen, sot është Milet Agushi, i bën 21 vjet, edhe kemi shfrytzuar rastin një jetën ku me festu ditëlindjen e tij, edhe për shkak të ambientit, tajrit, postën edhe krejtë, këna shfrytzuar me dalë me bo grill. Në mënyrë të organizuar, kishin ardhën nga Mitrovica edhe disa nxënës të gjimnazit Frank Bardhi. Sot kemi ardhë bashkë me një kolektiv të kryesisë shkollës dhe bashkë me disa nxënës të shkollës, me prafërsisht tre autobus, me rreth 180 nxënës. Kemi qenë prafërsisht dikun gjithmonë në Bajgur, edhe atje bëhet një organizim i tillë. Kemi vendosur me ndru pak edhe kërkesa e madhe nxënësave, e ka jep ato që më orë banë grishti. Bashkë me grua dhe fëmi në Gërmi kishte dalë edhe Isa Baftiu nga Shtimja. Është një vend shumë i mirë këto, në më në Gërmia, sa përket Kosovës në dukët ma e mirë, që është vend i ma e mirë,
mirë t'ja kalojmë me familje, dhim çdo vit gati, çdo vit. E në Bima Kolli, parkun e Gërmis e frekuenton edhe ditve të tjera. Në në dalë zakonisht edhe ditve tjera, kur jam i lirë, dhe që ka poshoj, ojri shumë i mirë që ata masoj. Po do të valojnë për një herë me qitur. Gjatë kohës apo festoj për ambientin dhe heqen e mbeturina, kujdesën ndërmarja hortikultura, ndërsa prezent ishte edhe policia e Kosovës. Kjo e fundit për kujdesën edhe për mbarvajtjen në komunikacionin rrugor. Kosova po përballet me një numër të madh të papunësisë. Dhjetra mijë qytetar kanë trokitur në dyer të Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale që të kërkojnë punë. Kjo sipas të parit të këtij dikasteri Skënder Eqicës është sfida më e madhe që është përballur viteve të fundit çdo qeverisje. Rreth 100.000 banorë të Kosovës ja kanë mësyr dyerve të Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale. Për këtë i pari këtij dikasteri Skënder Eqica ka thënë se janë vënë në funksion që kuadrove profesionale të gjendën zgjidhje. I kemi rreth mbi 94.000 qytetarë që kërkojnë punë dhe pjesa dërmuese e tyre frekuentojnë këto qendra të aftësimit profesional sepse e mira që gjithë ata të cilët vizitojnë këto qendra dhe marrin trajnim mas 90% gjejnë një vend pune dhe kjo është një fat i mirë dhe kjo është një lajm i mirë për ata që dojnë më riaftësu profesionalisht. Po përpiqem që përmes masave aktive të tregut punës që kemi në kuadër të Ministrisë Punës dhe në kuadër kësaj strategjie, fokusi ynë do të jetë që familjet të cilat janë asnjë sociale dhe të cilat nuk e kanë asnjë antar të punësuar, që qëmë që ka mund bëjmë për te. Sfidë të madhe në Kosovë po e konsideron edhe mungesën e inspektorve të punës. E për këtë, Ministri Reqica ka thënë se do të kërkohet që të rritet numri inspektorve të punës. Aktualisht me numrin inspektorve të cilët e kemi në dispozicion, të cilët e kemi të angazhum në kuadër të inspektorat të punës, nuk është i mjaftueshëm për punën që ata duhet ta bëjnë. Kemi 40 inspektor, të cilët përveç ushtrimit të detyrës të inspektimit, ata duhet të hartojnë edhe raportet, duhet të bëjnë edhe vlerësimin e gjetrave që i bëjnë në bazë vizitave. Sa u përket masave preventive që po i marrin Ministria e Punës, Ministri Reqica thotë se rritja e numrit të inspektorëve në punë do të ndihmojë shumë në këtë aspekt, ku përmendi edhe sektorët më të rrezikuar dhe që ndodhin më shumë aksidente në punë. Në fakt, nëse shqeqohet vend punishtet, nëse shqeqohet kushën pëndënësit më të mdhejnë në Kosovë, së do mos gjatë sezonës verës, jashtë me të vërtetër sektorin dhe të mëtaris, ku shkala rrezikshmërisë në punë është me lartë se në vend punishtet tjera. Ministri i punës gjatë kësaj interviste u shpres se punëtorët duhet të ngrejnë zërin, duke u bërë kështu ministri i pari një qeverie që përshëndet protestat e sindikalistëve. E intervistën e plot Ministrit të Punës dhe Mirëqenies Sociale Skënder Eqica mund të ndiqni sonte duke filluar nga ora 20:45, në emisionin Politik. E mbesim tek punësimet ku vendi vazhdon të ketë një normë të lartë të popullsisë, kryesisht të moshës së re që janë të aftë për punë, por nuk arrin të jenë aktiv. Kjo shkallë e lartë e papunësisë është më e lartë dhe se në të gjitha shtetet fqinje. Mbi 1.200.000 njerëz të aftë për punë, të punësuar janë vetëm 350.000. Kosova përballet me shkallë të lartë të papunësisë. Shumica të rinjtë të aftë për tregun e punës, por pa mundësi për të punësuar. Sipas të dhënave zyrtare të Agjencisë së Statistikave, nga gjithsej 1.202.089 banor, popullsia aktive të aftë për punë, 357.095 janë të punësuar, ndërsa 845.394 janë të papunë. Kundër këtyre statistikave të ASK-s në lidhje me shkallën e papunësis, ka dalë kryetari i BSPK-s Avni Ajdini dhe profesori i makroekonomis Musa Limani. Limani thotë se çka është me keqja, as parlamenti e as qeveria nuk e kanë në agjendë zbutjen e papunësis. Sillet 1.200.000 dhe 1.400.000 persona të cilët janë të aftë për punë ose që e quajmë ne në ekonomi kontingjenti i punës. Heq për këtyne, do të nxënësat, shkollës mesme, studentët,
ushtarakët e të tjera, mirë po prapë mbetët një kontingent jashtëzakonisht i madh, dikon 800 deri 900 mijë veta. Kemi dikon një mbi 350 sa mijë vet, mirë po ajo është një shumë jashtëzakonisht, një numër jashtëzakonisht i vogël krahasuar me numrin e kontingentit ose të popullsisë aktive në Kosovë. Prandaj nga kjo del konstatimi se me të vërtet popullata e Kosovës gjendet në një kataklizm dhe si problem social. Veçmas këtu janë të dëmtur ose do të thotë më të theksuar është paponësia te rinia, që është më e keqja, edhe pse dihet që Kosova ka nivelin më të ulët të zhvillimit ekonomik. As qeveria, as parlamenti deri më tani nuk e kanë futur në agjendën e tyre që ta shtrojnë këtë problem dhe të zgjidhet ose të zbutet problemi i paponësisë. Kryetari i Bashkimit të Sindikatave të Pavarura të Kosovës Avni Ajdini ka thënë se në Kosovë rreth 80% janë të gatshëm për punë dhe nuk arrin të gjejnë punë. Moshën mesatare ju e dini shumë mirë që ne në Kosovë kemi 27-28 vjeçare. E prej kësaj moshe 80% e ki për punë e ki. Me gjithatë është një prioritet të ne për Republikën e Kosovës që këtë moshe kemi në krasim me regionin, me Balkanin Perëndimor fqitë të anë, të cilët e kanë moshen më të plakur e kanë. Por për fatë keqë, të ne nuk kanë për shembol moshare që ka me përnu. E pak më miri kanë punët punëtorët e korporatës energetike të Kosovës. Paga mesatare në sektorin privat është 361 euro, në sektorin e ndërmarrjeve publike paga mesatare është 650 euro. Në ditën ndërkombëtare të punëtorëve, lëvizja vetëvendosje përmes një aksioni simbolik ka shprehur padrejtësitë që sipas tyre po bëhen punëtorëve. Sipas tyre sektori privat asgjë po e çan kokën për punëtorët. Të paknaqur me kushtet e punëtorëve në Kosovë, deltojnë edhe anëtarë të lëvizjes vetëvendosje. Padrejtësi ndaj të cilave po protestojnë, kjo parti u mundua të paraqesë përmes një forme ndryshe. Publikuar pagën e drejtorit të trusit, krahasuar me shifrat e pagës për punëtorët nën moshën 35 vjeç dhe atyre mbi 35 vjeç. Mbrapa meje është një shpjegim i pabarazisë dhe dallimeve shumë të mëdha sot në Kosovë, ku paga më e madhe, pagë që mirret nga kursimet tona, jo nga taksat tona, paga e drejtorit të trusit pensional të Kosovës që është në vlerë të 5.135 eurove dhe dy pagat më të vogla dhe minimale pagat të ekzistencës, në prag të ekzistencës të punëtorëve që deri në moshën 35 vjeç është pagë 135 euro dhe mbi moshën 35 vjeçare është pagë në vlerë të 170 eurove. E si pas balës, shkalla e lartë e papunësisë i shtyn ata që të pranojnë një vend pune, anipse me kushtet vështira dhe rrogë jo të mirë. Madje ka konsideruar që është skandal të diskutohet në vitin 2018 për respektimin e të drejtave të punëtorëve. Ka në Kosovë paga marramendse që ne nuk ne e merr mendja. Vetë buxheti i Kosovës paguan paga mbi 4.000, madje edhe mbi 5.000 euro në muaj. Po ashtu ka privat pronar korporatash me fitime multimilionshe. Këta me importim që bëjnë mbysin ekonominë e vendit, edhe aty ku ka vend për ndonjë prodhim vendor e uzurpojnë përmes në monopolit. Janë bashkë të njëjtë që i keq paguajnë punëtorët e në vend punishtet të cilve vdesin edhe punëtorët. Si pasaj, shteti dhe as sektori privat nuk po çajnë kokën për punëtorët. Të pakënaqurit e vetëvendosjes, tashmë grupi i deputetëve të Pavarur i Kuvendit të Kosovës kanë formuar sot partinë e tyre të re. Ky formim i partisë vije pasi pjesëtar të këtij grupi disa muaj më parë dha ndërheqje nga partia Lëvizja Vetëvendosje. Formimin e partisë re e bën të ditur Visar Ymeri dhe Dukagjin Gorani, të cilët dhan disa detaje për planin dhe organizimin e tyre. Muaj më parë dhan ndorreqje nga Lëvizja Vetëvendosje. Më pas ndan edhe si grupi deputetëve të Pavarur. Tani po tregojnë se kanë formuar partinë e tyre. Visar Ymeri po thotë se do të angazhohen për një sistem që nuk diskriminon dhe as nuk privilegjon askënd. Ne angazhohemi për një sistem politik e ekonomik
i cili as nuk diskriminon e as nuk privilegjon dhe i cili garanton barazit plot gjinore, gjyqësor të pavarur, administrat funksionale, shëndetësi efikase dhe shkollim cilësor për se cilin pjestar të shëqërisë padalit. Ne besojmë se popullit Kosovës, si edhe popullit tjerë, i takon e drejta në vetëvendosje. Ymiri tha se ende nuk kanë vendosur për emrin e partisë dhe se kjo gjë ende është në diskutim e sipër. Ndërsa nuk përjashton mundësinë e bashkëpunimit edhe me partinë në të cilën deri vonë ishte pjesë e saj. Ndërkaq Duga Gjingorani tha se pjesët e para të deklaratës themeluese do të evoluojnë në të ardhmen. Në parim, në këtë deklaratë angazhohemi për një republikë qytetare, ku gjithë gëzojnë drejtat e njëjta, ku jetohet bashkërisht në paqe dhe ku kulturat e ndryshme zhvillohen lirshëm. Republika e Kosovës i takon çdo qytetari që jeton në të. Ymeri, i cili ishte dikur kryetari lëvizjes vetëvendosje, ka deklaruar se kanë pranuar mbështetje nga bashkëpunëtorë në shumë komuna të Kosovës. Edhe pas 3 orësh kërkime për dy policët të cilët dyshohet se me veturë zyrtare kanë rënë në lumin Lepenc, ato kam përfunduar pa asnjë gjurmë. Megjithat, posta e Kosovës ka arritur të kap sinjale të telefonit të njërit prej pjestarve të policisë. Ndërsa, Kryeministri i Kosovës ka pranuar se ende nuk i ka bërë kërkesë zyrtare Maqedonisë për kërkimin e tyre. Kërkimet për dy policët të cilët dyshohet se në një vet aksident me veturë zyrtare kanë rënë në lumin Lepenc kanë vazhduar edhe sot. 170 pjesëtarë të institucioneve të Kosovës, policisë, FSK-s, agjencisë për emergjenca dhe institucioneve tjera kanë nisur kërkimet që nga mëngjesi. Me të filluar kërkimet ka deklarata se është kapur sinjal të telefonit të njërit prej pjesëtarëve të policisë i zhdukur që nga e shtuna. Gjithashtu ishte theksuar se sinjalet janë kapur nga telefoni i cili besohej se gjendet në perimetrin ku ka rënë vetura. Duke folur rreth dy policëve të humbur të Kosovës, kreu i qeverisë pranoi se ende nuk i ka bërë kërkesë zyrtare Maqedonisë për kërkimin e tyre edhe në territorin e vendit fqinj. Sa i përket gjetjes trupave të dy policëve që tash po konsiderohen të humbur, nuk ka diçka të re ende. Kërkimet janë intensifikuar, kam qenë vetë në vendin e ngjarjes, si kem shtuar pra numrin e personerit aktiv. Mirë, por rrethonat janë shumë pafavorshme. Pra, nalësia nga ku kanë ra polisë të shumë e madhe, edhe vetë vetiv atëre gjendja trupave mund tjetë jo ma e lete identifikushme ose gjethshme, edhe lumi rëmbyshëm, po në momentin që i përmbyllin pjesën e Kosovës, unë ende që kam bo një kërkes zhurtare mashtonish për kërkim atje, po kam bo një kërkes tashuja shtu ma shumë misore, që të interesohën nga natyre, po në momentin kër përmbyllin hapsiren tonë, kër përmbyllet kërkimi pjesën e Kosovës, do të kërkojmë dhe zyrtarisht pra për kërkime në pjesën e Maqedonisë. Po, do t'i qëndrojmë afër familjeve në rast të dy policëve, edhe si qeveri e Kosovës, në rast si popull, si shtet, nuk do të turprohen para policëve tonë që janë detyre, që kryjnë vërtet punë mirë për vendit. Por, as sot nuk është gjetur ndonjë gjurmë në lidhje me policët të cilët të rezultojnë të humbur që nga mbrëmja e së shtunës. Kërkimi në këtë pjesë të lumit Lepenc ka përfunduar pas sukses në gjetjen e tyre, pas më shumë se 3 orësh. Malsër Dashi dhe Armen Trena janë dy policët e Kosovës për cilët që nga e shtuna nuk dihet për fatin e tyre. Ndërsa, vetura me cilën ishin aksidentuar është nxjerrë nga uji natën e aksidentit. Kryeministri Ramush Haradinaj është zotuar se do të gjendën mundësi ligjore që Feronikelit të japin 2 milion euro për pagesat e rrogave të punëtorëve për muajt mars dhe prill. Pagesën për punëtorët e Feronikelit po e kërkon edhe dikush tjetër, po thotë se është borxhi qeverisë dhe duhet kryhet ky obligim. Këta kanë punë ma... E zgjodhi ditën e 1 majit për të dalë në vizitë. Caki kishte dy komunat e Drenicës, Drenasin dhe Skënderajn. Ndalesa e pare kryeministrit Ramush Haradinaj ishte paraparë që tjetë parku i biznesit, që gjendet në magistralen Prishtin-Pej, por aty nuk e gjeti askënd, pasi që nuk ishte ditë pune. Rrugën e vazhdoi për në komunë, e aty u takua me kryetarin Ramiz Ladrovci. Për simbolik të ditës së 1 majit, kryeministri takoi sindikatat, në veçanti ato të Feronikelit, kryetarin e saj Feminika.
Si pas Saradinaj, qeveria e Kosovës i ka borx Feronikelit, një shumë të saktuar të parave diku 2 milion euro në formë të rimbursimit të TVSH-s, me të cilën shumë ndërlidhen edhe dy pagat e punëtorve për muajt mars dhe prill. Rreth 2 milion është TVSH që duhet me rimbursu, pra një herë ajo paguhet, po e rikthen buxheti nacional. Besoj do gjinë zgjidhja, sepse këta ishin 820 punëtor, dikun rreth 550.000 ishte shuma për pagën për një muaj, e janë 2 muaj në pyetje, besoj do gjinë zgjidhja. Edhe kryetari i Drenasit pati një kërkesë për Haradinajn. Kërkojmë nga qeveria, nga Ministria Financave, kërkojmë nga kryeministri, ne kemi informacione që ka një rimbursim Feronikli që dohet me kry qeveria, kryeminister edhe njëherë, po kërkojmë nga ju që nëse është e vërtet që ka, dohet paguen rimbursimet që në njërë që punëtorve të Feroniklit ju paguen dy pagat mbetura dhe të fillon procesi i prodhimit, ju këshim duhet që sa ma shpejt ta kryni këte obligim. Kryeministri Haradina i ka ndarë dekoratën viti Skënderbeut kryetarit Ramiz Ladrovci, nga se si pas ti, a i është familjar i dëshmorëve. Vendet antare të përhershme të këshilit të sigurimit kanë përçarje të thellë sa i përket Kosovës. Tani në New York po diskutohet për të ardhmen e UNMIK-ut, Shëbaja kërkon tërheqjen e këtij misioni. Për ambasadorin kinez, vëmendja vazhdueshme KS është thelbësore për zgjidhjen e çështjes. Këshilli i sigurimit vazhdon të tregoj vëmendje. Për situatën në Kosovë, kam bërritu raportin nga UNMIK, i cili pritet të diskutohet ditët e ardhshme. Nuk është bërë e ditur se kur, një organizat e avërt me këshillin e sigurimit, ka njoftuar se shefi UNMIK-ut Zahir Tanin do të informoj për zhvillimet aktuale. Mendohet që Serbia të përfaqësohet në nivel të lartë, ndërkohë që për Kosovën në seancë të merë pjesë ambasadorja në SBA, Vlora Qitaku. Në zhvillimet kyçe 3 muaj të kaluar, kanë qenë tensionet me arrestimin e Marko Gjuricit, protesta e listës serbe dhe shtyrja e fatit për zbatimin e marveshjes së asociacionit të komunave serbe. Vizitat e përfaqësuesve të lartë të BE-s, Federica Mogherini më falni, në Serbi, marveshja e demarkacionit me Malin e Zi, kundërshtimin e vetëvendosjes ndaj saj, hapja rrugës për liberalizimin e vizave, mëtej vrasja e Oliver Ivanovic, e cila nuk është zbardhur ende dhe që prokurori specialës ka hequr dorë nga posti. Trupat e dëshmorëve nga Polaci së shpeti do të zhvendosen në kompleksin memorial në Marinë. Këtë bëri të ditur, kryeministri i Kosovës, i cili është akorduar së bashku me kryetarin e Drenasit dhe atë të Skënderajt. Ky fundit ka thënë se komuna të cilën e udhëheq ka borxhe të mëdha. Së shpejti do të bëhet zhvarrimi i dëshmorëve nga Polaci në kompleksin memorial në Marinë. Këtë ka bërë të ditur kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj. E quajti lajm të mirë për të gjithë familjet e dëshmorëve dhe të heronjve. Është dakordimi për bashkët pra sot, edhe definitivisht do të ndodhë me kryetarin e Skënderajt, pra Bekim Jashari, kemë bisedu edhe me kryetarin e Drenasit, Ramiz Ladrovci, kemë pas biseda e konsultat vazhdushme deri tash me shoqata dalura nga lufta, edhe projektin e zhvendosjes se trupave të herojve, dëshmorëve që janë në Polac për në Marinë, ku është kompleksi, pra memoriali dhe varrezhat, do t'ja besojmë FSK-s, edhe do t'jemi me nderimet më të larta, pra ushtarake me respektin më të madh, jo vetëm prej shqiptari, po dhe sinqione, do t'a marim për Shqipa që një kohë, pa thëmë të respektuushme t'i bartim trupat e herojve, dëshmorve, dhe t'i nderojmë njërën si takon. Kjo është një lajmë i mirë për gjithë familjet e dëshmorve, e të herojve, për dhe bashkëluftarët e gjallë dhe për ne si shqiptar e si popull që të nderohem. Pas takimit me kryetarin e Skënderajt, Bekim Jasharin, tha se kjo komun ka borxhe të mëdha. Ne diskutum të gjitha halët, edhe shkollës në qofë se ki fjallën për gjimnazin Hamxha Shari që ka njës
të savite që janë një pa përpunë. Po, trajtu. Po edhe po objektin për familjë dëshmore. Po ne diskutumë një edhe një gjë tjetër që është bitë gjitha që neve ne kanë mësuset me qenë të lirë të dhe bashkareqë. Do të diskutumë varezat e dëshmorëve cilat janë në Polacë që savite mas lufte ende pa përfundu. Haradina i dërzoj Asharit dekoratën viti i Skënderbeut në shenjë falenderimi për të rënët e familjes i Ashari. Po ashtu edhe kryetari Ashari i dhuroj një dekorat me fotografi të komandantit legendar Ademi Ashari në shenjë falenderimi për punën që po bën kryeministri. Shikues të ndëruar, këtu po e përfundojmë këtë edicion lajmësh. Pas pak ju pret emisioni Sportiv Arena. Mos haroni të informoheni për më të rejat edhe në portalin ton gazeta tribuna.com. Deri në takimin ton të radhës, mirëmbrëmje.